Aksioni për ndërprerjen e energjisë elektrike abonentëve debitor ka lënë dhjetra familje në errësirë në lagjen Fushëmbret të Elbasanit. Banorët në pamundësi për të shlyer faturat kanë protestuar në shenjë refuzimi të pagesës së kamat vonesave. Ata kërkojnë të hiqet pasi janë në gjendje të vështirë ekonomike. Penalizimi abonentëve familjar ka lënë në terre edhe 10 nxënës që detyrojnë të mësojnë në ndritën e qiririt. Lagja Fushëmbret që shtrihet në periferit e Elbasanit popullohet nga familje me probleme të mprehta sociale.